Aksidentet rrugore vijojnë të përgjakin rrugët në vendin ton, teksa si pasojë përplasjes një furgoni pasagjerësh me një autovetur në hyrje të qytetit të Kavajës, ka humbur jetën një 58 vjeçare. Viktima është identifikuar si Dov Gjaferaj, 58 vjeçe nga qyteti i Vlorës, ndërsa ka mbetur i plagosur edhe bashkëshorti i saj, Lavdosh Gjaferaj, 60 vjeç. 58 vjeçari ishte pasagjere në automjetin tip furgon, që udhëtonte në drejtim të Rogozhinës. Dërsa trupi pajiet i saj është dërguar në morgun e spitalit të qytetit të Durrësit, në pritje për të tërhequr nga familjarët. Të plagosur si pasojë aksidentit kanë mbetur 5 shtetas, nga të cilët 4 pasagjerë të furgonit dhe drejtuesi i mjetit tip Golf Polo që u përplas me furgonin. 4 prej të plagosurve janë dërguar në spitalin rajonal të Durrësit me makina të rastit, ndërsa njëri prej tyre, gjendja të cilit paraqitej më rënd, është nisur drejt kryeqytetit, ndërkaq që mësohet se ata janë të gjithë jashtë rrezikut për jetën. Policia rrugore e Kavajës, me njëherë pas njoftimit për aksidentin, është nisur drejt vendngjarjes dhe ka filluar hetimet për zbardhjen e rrethanave të këtij aksidenti. Burime pranësaj pohojnë se shkaki i aksidentit ka qenë parakalimi i gabuar i drejtuesit të furgonit, i cili ka dalë në korsinë e kundërt duke i prerë rrugën autoveturës. Si pasojë përplasjes së fortë, furgoni është shkatëruar totalisht, ndërsa për më shumë se një orë është bllokuar edhe qarkullimi në këtë aks rrugor. Ndërkohë, në orët e para të mëngjesit, një 30-vjeçar ka humbur jetën si pasojë një aksidenti rrugor në Korç. I riu Kristi Bica ishte duke udhëtuar me motor në unazën e qytetit, në çastin kur është goditur për vdekje nga një automjet tip Fiat. Ndërkaq, në vendin e ngjarjes kanë mbërritur menjëherë forcat e policisë së qytetit dhe kanë shoqëruar në komisariat drejtuesin automjetit, Leonard Memelli, 20 vjeç, nga Maliqi.